KZAZ-ja numër 23 është e stacionuar pranë shkollës së mesme artistike Jan Kukuzeli. Ndodhemi në ambientet e shkollës së muzikës, aty ku është vendosur KZAZ-ja numër 23. Aktualisht këtu po numërohet dhe procesi i numërimit, sipas edhe kryetarit të kësaj KZAZ-je, nuk do të ketë ndërprerje, por do të procedohet me zëvendësim të grupeve të numëruesve. Gentian Spiru, kryetari i kësaj KZAZ-je, shpreh se procesi po ecën mirë dhe nuk janë shënuar incidente apo problematika. Për Adrianet, kryekomisioneri i kësaj KZAZ-je, konfirmon se nuk do të ketë ndërprerje, por do të procedohet me zëvendësime të anëtarëve të grupeve të numërimit. Deri ka ecur procesi në këtë KZAZ-je? Ka ecur mirë. Fillimet ishin një çik vështira sepse procedura re ngrente sfida përpara, gjëra që nuk diheshin, por tashi që ja kemi marrë dorën, po ecim shumë më mirë. Ka ose do të ketë ndërprerje? Jo, absolutisht jo. Ka zëvendësim numërusish sepse janë të lodhur e kështu, po s'bëhet fjalë për ndërprerje. Do procedohet me zëvendësime, po. Incidentet zero ose absolutisht ka jetë shumë qep gjë. Në KZAZ-ën 23 vijon procesi dhe janë 5 grupe numëruesish. KZAZ-ja numër 23 përfshin lagjet kryesore të qytetit.